deklaruat nga Partia Demokratike Dega Shkodër. Shkodra dhe mbarë Shqipëria po përjeton këto ditë një prej situatave më të rënda të këtyre 30 viteve për realizëm. Shkaku i kësaj dhe kesja e këtij vendi ka tani vetëm një emër. Ai është kryeministri Edi Rama. Është ky njeriu i cili pasi ka gabitur dhe i ka lunuar shqiptarët, po i shpi ato drejt një përplasje civile. Ajo çfarë po ndodh këto ditë në Shkodër e në qytetet e tjera të vendit është vetëm fillimi i reagimit qytetar ndaj instalimit të diktaturës së re. Instalimi i Ramës për të shkuar në votimet e 30 qershorit pa prezencën e opozitës, në mungesë të zbatimit të normave bazë të demokracisë e të pluralizmit politik, po e çon vendin në një rrugë pa krye. Skema e tij për 30 qershorin është përmbyllja kthimit të tij dhe të oligarkëve. Tani çdo shqiptare ka të qartë se vetëm kapja e plotë e shtetit është synimi i vetëm i Ramës. Faktet e nxjerra nga Bild na treguan qartë se ishte ai vetë drejtuesi, frymëzuesi, pagusi dhe përfituesi i kësaj gabitje kriminale të votave. Të gjithë dëgjuam bisedat telefonike si prova të mjaftueshme që kryeministri Edi Rama të jap dorëheqjen për të hapur rrugë krimit të një qeverie teknike. Përgjimet na treguan një të vërtetë që e ndjejmë çdo ditë në këtë shtet. Edhe nëse ka njerëz të ndershëm, ata vonohen, çnderohen dhe vihen përditë para zgjedhjes fatale, ose të bëhen hajdut për partinë ose të flakën në rrugë. Prandaj, të gjithë ata që besonin se me këtë band mund të dialogojë, sot e kanë flakur edhe iluzionin e fundit. Është qartë për të gjithë shqiptarët, të cilit do ka politik që i përkasin, se kryeministri më të korruptuar, më të lidhur me krimin se Edi Rama nuk ka pasur. Ka vetëm një përgjegjës, edhe për refuzimin e rrallës si u bë Shqipërisë dhe qeveria e tij. Negociatat do ishin hapur nëse Shqipëria nuk do kishte qeveri më të korruptuar në Evropë. Ata mund të gabisin dhe të shtojnë miliardat vetëm me këtë kushte izolime. Ku na kanë futur? Kjo çmenduri e kryeministrit dhe kësaj qeverie, e cilja mund të rezultojë drejt një përplasje apo konfrontimi civil me pasojat të mëlla për vendit, duhet të ndalen sa më parë e në mënyrë decisive. Çmërim nisen arrestimet dhe shoqërimet e qytetarëve. I bëjmë thirrje shërbëtorëve të pushtetit Rama për lirimin e qytetarëve shkodranë. E gjithë ajo që ndodhi dje në Shkodër është pasojë e revoltimit civil. Lirojeni qytetarët shkodranë, sepse ato që duhet të përballen me ligjin jeni ju, e jo qytetarët. Në rast të kundërt do përballeni me cindra mira qytetarë në ambientet e policisë. Të nderuar bashkëqytetarë shkodranë, e mira dhe e keqja kurrë më parë nuk kanë qenë kaq lehtësisht të dallueshme. Është përgjegjësia jonë qytetare të mos heshtim dhe të mos të rrim indiferent. Largimi i Ramës dhe çtimi i sistemit nga diktatura e krimit është vetëm rrugë për ne, Shqipërinë dhe shqiptarët. I bëjmë dije Edi Ramës të mos të provokojë shkodranët, se do të përballet me revoltën qytetare. Faleminderit.